Qfar fshe statuja e Liris dhe qfar nuk është thënë deri tani? Sekretet të pathëna dhe ato që nuk janë përmendur. Statuja e Liris Amerikane simbolizon lirin universale, totalitetin e numrit 12, ose të 12 dimensioneve, dhe sekretin e numrit 7, si 7 ditët e javës, 7 ditët e krijimit, apo 7 oqeanet dhe 7 kontinentet. Referenca për numrin 7 ka shumë shembuj, si për shembull dritaret e koka e Liris, që janë 25, pra 2 plus 5 bëjnë 7, por edhe cepat e podiumit të madh të Pishtarit, të cilat janë 16, pra 1 plus 6 gjithmonë 7. Statuja është 46 metra e lartë, 4 plus 6 bëjnë 10, pra 1, sepse 0 as nuk mlidhet dhe as nuk zbritet. Dhe lartësia e pjedestalit është 47 metra, pra 4 plus 7, 11, plus 1 të shumës së mëparshme, del 12. Gjithsej, statuja bën 93 metra dhe ka një lëkundje prej 7 metrash, pra për të mbrojtur nga erërat dhe nga suferinat e oqeanit, bile edhe nga rreth 600 rufeje që e godasin atë gjatë gjithë vitit. Me sa duket, numri 7 ka qenë shumë i rëndësishëm për ata që ndërtuan statujën. Ajo u projektua nga Gustave Eiffel me ndihmën e Auguste Bartholdi, që ishin që të dy mason, dhe e inauguruan atë në SBA në 28 tetor të vitit 1886. Për të arritur në majën e statujës, ka 354 shkallë dhe 3 plus 5 plus 4 bëjnë prap 12. Pishtari jo më kot, quhet Maja e Iluminimit. Ndaj dhe kurorën mund të vizitosh, por jo pishtarin. Ka një teori që shumë pak e din, që statuja fillimisht ishte veshur si një grua arabe dhe ishte projektuar për ta vendosur atë në kanalin e Suecit, në Egjipt, për të simbolizuar lindjen që tregon rrugën. Por prisi i Egjiptit, në atë kohë, nuk ishte shumë interesuar, për më tepër për shkak edhe të shumës të konsideruar. E kështu, Gustave Eiffel dhe Auguste Bartholdi e veshën atë me një fustan ndryshe, duke i vënë një emër të ri e mandej ja bën dhurat popullit amerikan për të festuar për vjetorin e revolucionit. Pra, pishtari që mba në dorë është jo vetëm simboli i iluminizmit, por edhe i flakës, dhe ky simbol është mjaft i rëndësishëm në kulturën masonike, dhe ka gjasa që fytyra statujës të jetë përshtatur perëndeshës romake të Liris, e quajtur Libertas.